Përshëndetje të dashur miq. Sot do të mësojmë përdorimin e foljes to be në kohë të ndryshme, por në formën mohore. Në mësimin paraardhës ne mësuam për përdorimin e foljes to be, foljes të jesh, në formën pohore, affirmative. Sikur se tham, sot jemi tek forma negative, pra forma mohore, dhe video numër 3 pra e kësaj serie do të jetë për interrogative, për formën pyetëse, sikur se tham në present simple, past simple, present perfect dhe future, pra në kohët bazë, në kohët kryesore. Dhe video 4 e përmbyllëse e kësaj serie, pra do të jetë një bashkim i të treja formave, pohore, mohore dhe pyetëse në të gjitha këto kohë, që shpresoj t'ju shërbej pra për të fiksuar më tepër përdorimet e tyre në përditshmërinë tuaj. Atëherë, present simple tense, forma mohore, pra në kohën e tashme të thjeshtë për foljen to be, foljen të jesh. Këtu kemi, sikur se kemi thënë, për emër vetor, I së bashku me foljen to be, pra në zgjedimet e saj sipas vetave, por që e kemi në formën mohore. Dhe si formohet? Kemi thënë që formohet duke vendosur not sa herë që shohim foljen am, is, are. Pra janë gjëra që i kemi diskutuar shumë herë në mësimet paraardhëse. I am, unë jam. Në mohore, I am not, unë nuk jam. I am a student, unë jam një nxënës, një student. I am not a student, unë nuk jam një student. You are not, ti nuk je. He is not, ai nuk është. She is not, ajo nuk është. Pra, he, she dhe it, tham që është veta e tretë numri njëjes. He për gjinin mashkullore, vetëm për njerëzit, she për gjinin femërore, vetëm për njerëzit, dhe it për sendet dhe për kafshët. Pra, it is not a book, ai nuk është një libër. We are not, ne nuk jemi. You are not, ju nuk jeni. They are not, ata ose ato nuk janë. Pra, shqiptimi, am not, nuk jam. Is not, nuk është. Are not, nuk janë. Duhet dhe një të këtu, që pas kam haruar ta shkruaj. Tani, ne këtu kemi dhënë formën e gjatë të foljeve, por gjithashtu mund të kemi dhe formën e shkurtuar. He is not, ose ndryshe, he isn't. She is not, she isn't. It is not, it isn't. You are not, you aren't. They are not, they aren't. Po në kohën e shkuar, si e bëjmë foljen to be në formën negative, në formën mohore? I am not, unë nuk jam. Në kohën e shkuar, I was not, unë nuk isha. Ose, në formën e shkurtuar, I wasn't. You are not, ti nuk je. Koha e tashme, në kohën e shkuar, you were not, ti nuk ishe. He is not, ai nuk është. He was not, ai nuk ishte. She was not, ajo nuk ishte. It was not, ai ose ajo nuk ishte, për sendet dhe për kafshët. We were not, ne nuk ishim. You were not, ju nuk ishit. They were not, ata nuk ishin. I was not, forma e gjatë, ndërsa forma e shkurtër, e kemi përmendur në shumë mësime të mëparshme, kemi thënë I wasn't, you weren't, he wasn't, she wasn't, it wasn't. We weren't, you weren't, they weren't. I am not at home now. Unë nuk jam në shtëpi tani. I was not at home when you called me. Unë nuk isha në shtëpi kur më telefonove. You are not having dinner. Ti nuk je duke ngrënë darkë. You were not having dinner when I called you or when your friend came by. Pra ti nuk ishe duke ngrënë darkë kur erdhi shoku yt pra të takoj. He was not a very good student when he was a teenager. Ai nuk ishte një nxënës shumë i mirë kur ishte adoleshent. Pra dhe njëherë, kjo është past simple negative e foljes to be. Është forma mohore e kohës e shkuar të thjeshtë. Pra, was not, nuk ishte. Were not, nuk ishin, ose nuk ishim, nuk ishit. I was not, you were not, he was not,
she was not, it was not. We were not, you were not, and they were not. Në qoftë se do t'i kalojmë në present perfect, pra si do të bëj folja to be në formën mohore, pra negative, në present perfect tense. I have not been. Unë nuk kam qenë. Okay? Por mund shkurtohet dhe thuhet I haven't been. You have not been. Në formën e shkurtër, you haven't been. He has not been. Pra vëmre tek he, she dhe it, folja have bëhet has. Pra si kemi thënë, present perfect formohet nga have has plus foljen e plot në past participle që është pjesorja e shkuar. I haven't been. Unë nuk kam qenë. You haven't been. Ti nuk e qenë. He hasn't been. Ai nuk ka qenë. She hasn't been. Ajo nuk ka qenë. It hasn't been. Ai ose ajo nuk ka qenë. Pra tham he për njerëzit, gjinia maskullore, she për njerëzit, gjinia femërore, ndërsa it për sendet dhe për kafshët. Pra të tre, he, she dhe it janë veta tre numri njëjes. We have not been, ne nuk kemi qenë, ose we haven't been, ne nuk kemi qenë. You have not been, ju nuk keni qenë. They have not been, ata nuk kanë qenë. I have not been very fond of physical education. Unë nuk kam qenë shumë i dhënë pas edukimit fizik. You have not been a bad person. Ti nuk e qenë një njeri i keq. He has not been a great student. Ai nuk ka qenë një nxënës fantastik. Kjo për është forma to be në negative in the present perfect tense. Pra është forma ose është zgjedhimi i foljes to be në present perfect në formën mohore. Dhe future, koha e ardhme. Si do të bëj folja to be ose të jesh në kohën e ardhme, por në formën mohore, pra negative. I will be, unë do të jem. I will not be, unë nuk do të jem. You will be, ti do të jesh. You will not be, ti nuk do të jesh. He will not be, she will not be, it will not be. Pra, he will not be, ai nuk do të jetë, përdoret për gjinin maskullore, vetëm për njerëzit. She will not be, ajo nuk do të jetë, përdoret për gjinin femërore, vetëm për njerëzit. It will not be, ai nuk do të jetë, ose ajo nuk do të jetë, përdoret për sendet dhe për kafshët. We will not be, ne nuk do të jemi. You will not be, ju nuk do të jeni. Dhe veta e tre numri shumës, they will not be, ata nuk do të jenë. Atëherë po kjo formë ka shkurtim? Patjetër që ka. Will not shkurtohet dhe bëhet won't. I won't be, you won't be, he won't be, she won't be, it won't be. We won't be, you won't be, they won't be. Pra që përkthimi është po i njëjtë. Unë nuk do të jem, ti nuk do të jesh dhe me radhë. Atëherë në qoftë se vini re, këtu jemi tek fjalia mohore numër 1. Pra kemi marrë fjalin pohore, dy mohore dhe dy pyetësit. Kjo është fjalia mohore numër 1, që formohet duke vendosur mohuese not pas foljeve emizar. Dikush me të drejtë bëri një pyetje, po kur ndryshojmë kohë, a ndryshon struktura e fjalisë? Pikërisht këtë jemi duke shpjeguar. Vëmre që mohuesja not gjithmonë vendoset pas foljeve emizar. Pavarësisht se janë në kohën e shkuar. I am not, you are not, I was not, he was not, etj. etj. Mirë po, ne tham që fjalia mohore numër 1 formohet duke vendosur mohuese not pas foljeve emizar, dhe ky rregull vlen vetëm për këto tre folje, pra për am, is edhe are, si edhe për foljet gjysmëndihmëse. Dhe në rastin e have apo will, jemi pikërisht tek foljet gjysmëndihmëse. I have been, unë kam qenë, I have not been. Pra mjafton të vendosim mohuese not pas foljeve gjysmëndihmëse dhe ja tek e bëm fjalin mohore. You have been a good friend. Ti ke qenë një shok i mirë. You have not been a good friend. Ti nuk ke qenë një shok i mirë. Ose në formën e kohës së ardhme, pra, I will be, unë do të jem. I will not be, pra, kthehet nga pohore në mohore, duke vendosur mohuese not pas will. Pas have apo has, pas was apo were, pas am, is, are.
Atëherë pra miq, kjo ishte forma mohore e foljes to be në present simple, past simple, present perfect dhe future. Në videon tjetër kemi përdorimin e foljes to be në formën pyetse, pra interrogative. Ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin tjetër.